Gjykata e Tiranës dënoi me 2 vite 6 muaj burg ish ministrin e punës dhe çështjeve sociale në qeverinë Berisha, Spiro Ksera. Por për shkak të gjykimit të shkurtuar, ai do të vuajë 1 vit e 8 muaj. Gjithashtu, Kserës i është hequr e drejta për të mbajtur detyrë shtetërore për një periudhë 5 vjeçare. Ish ministri nuk ka qenë i pranishëm gjatë dhënies së dënimit, ai përfaqësohej nga avokati Gens Gjokutaj. Si gjithmonë vendimet e marra jashtë gjykatës janë të këtij lloji. Absolutisht që u konstatua që nuk ka element, absolutisht element vjedhjes, po as të shpërdorimit detyrës nga ana e ministrit Ksera. Gjykata me atë rritin e saj uli 6 muaj burg, sigurisht pa analizuar asnjë provë. Do t'i drejtohemi apelit, ju i dini këto lloj çështjesh, se si fillojnë dhe si mbarojnë. Ne do ndjekim rrugën e ankimit, të bindur që ish ministri Ksera është i pafajshëm. Ndërkohë edhe Elda Kozaj, Elisabeta Dot Bibaj dhe Artevis Mema janë dënuar me nga 15 muaj burg, por për shkak të gjykimit të shkurtuar, ai ulet në 10 muaj. Spiro Ksera, ish ministri i punës, u prangos më 29 janar pasi kishte firmosur për dhënien e fondeve për disa aktivitete që në fakt rezultonin vetëm në letër. Ish ministri i qeverisë Berisha hetoi që nga prilli i vitit kaluar pas kallëzimit të bërë ndaj tij nga kontrolli i lartë i shtetit. Abuzimet me tenderat sipas prokurorisë janë bërë gjatë periudhës 2011-2013. Shuma e përfituar nga ish ministri i qeverisë Berisha është 30 milion lekë.